Dancing with the Stars Albania 3 sfidon edhe kampionatin Europian të Futbolit, duke rëmbyre audiencen gjatënatës finale të spektaklit të transmituar live në Vision Plus dhe platformën Tring. Redhjus më milion shqiptarë kanë dikur të ejtë në mbrëmje Dancing with the Stars Albania 3. Kjo është shifra që publikohet nga evit mirjet për sondajet audiovizive auditel, se bashku me grafikun përkatës të audiencës gjatë këse mbrëmje. Në garën për audiencen janë monitoruar 5 të ndryshme që janë startuar në të njëtë në koë, të cilat janë televizioni publik shqiptar me ndeshjen Spanjë Irland, emisioni Opinioni gazetarit Fevziu në TV Klan, emisioni gazetarit Sokol Balla Top Story në Top Channel, seriali televiziv Zonja Prishard në televizionin Albania Screen dhe Dancing with the Stars Albania 3 në Vision Plus. Të rënditura si përqindjes, 27.6% e shqiptarve ose 498.000 teleshikues kanë djekur Dancing with the Stars në ekranin e Vision Plus, ndërko që vetëm 31.7% ose e përkthyrë në shifra 436.000 shqiptar, ndoqën ndeshin Spanj Irland të transmituar nga televizioni publik shqiptar. 6% e të, të lëshikuesve, ose 83.500 shqiptar, kanë ndjekur emisionin Opinionë të Vëklant, për të vijuar me 5.2% të tjerë të cilët ndoqën emisionin Top Story në Top Channel dhe 2.4% ose 39.400 telespektator të cilët kanë ndjekur serialin televiziv Zonja Prishart në Albanian Screen. Kjo nuk është hera e parë që Dancing with the Stars fyën rekordet e audiencës, duke triumfuar jo vetëm daj emisioneve më të ndjekura në televizionet shqiptare, por edhe ndaj kampionatit e Europian. Spektakli producentes Holta Dulaku është evenimenti më i dashur për shqiptarët, fakti cili dëshmojt nga shifrat e audiencës, që edhe në të kaluarën kanë qenë maksimale.